Rreth 1200 pasagjerë dhe 300 automjete kanë bërritur sot në orët e para të ditës me dy tragetet e linjës Brindisi-Vlorë. Në portin e Vlorës janë marrë masa që të mos ketë vonesa në kontrollin e dokumentacionit. Për policinë kufitare dhe kontrollin e dokumentacionit janë vënë në dispozicion 12 sportele, 8 për kontrollin e pasagjerëve dhe 4 për ata që janë me automjete. Dita e sotme tregon dhe nisjen e fluksit të emigranteve, por dhe pushuesve të huaj në portin e Vlorës. Të shumt kanë qenë dhe pushuesit nga Italia që vinë për pushime në Shqipëri. Ata shprehen të lumtur që vinë për pushime në vendin tonë dhe se nga viti në vit shikojnë ndryshime. Ndërkohë që pushuesit nga Italia shprehen se është hera e parë në Shqipëri dhe do të shkojnë në Sarandë, pastaj në të gjithë vendin. Të shumt janë dhe pushuesit kosovar që vinë nga Zvicra për të kaluar pushimet në Vlorë. Në ditët në vijim pritet që në portin e Vlorës të ketë fluks të shtuar të pushuesve si vendas dhe të huaj që do të kalojnë pushimet e tyre në Shqipëri.